Kurrja ekonomike në Shqipëri do të kap nivelin e 8.4% gjatë këtij viti. Banka Botërore ka botuar raportin e vlerësimit ekonomik për vjeshtën, duke ulur pritshmëritë për rritje ekonomike me 3.4% në krahasim me vlerësimin e mëparshëm. Banka Botërore konstaton se kjo situatë do të rrisë varfërinë dhe përqindja e popullsisë që jeton me më pak se sa 5.5 dollar në ditë pritet të rritet me rreth 5%. Kjo pavarësisht pagave të luftës të shpërndara nga qeveria, pasi në raport theksohet se në Shqipëri ka informalitet të lartë dhe shumica prej qytetarëve që jetojnë në të zezë për mbijetes nuk kanë përfituar duke mos siguruar të ardhura për familjet. Pandemia COVID-19 thuhet në raport detyroi qeverinë që të bllokonte sektorët kryesor ekonomik, mbylljet e biznesit të shkallëzuara mbrapa operacioneve dhe ndërprerjeve në zinxhirët e furnizimit dëmtuan prodhimin. Ndërkohë, sezoni i turizmit, i cili konsiderohet një faktor kryesor i rritjes ekonomike, nuk solli të ardhurat gjatë verës pasi numri i turistëve ka qenë shumë i kufizuar për shkak të mbylljes së kufive midis vendeve. Pozicioni fiskal i Shqipërisë pritet të përkeqësohet në vitin 2020, ndërsa borxhi publik i Shqipërisë do të arrijë në nivelin e 81.4%. Për vitin e ardhshëm, Banka Botërore parashikon që rritja ekonomike të arrijë në 5%, ndërsa në 2022-shin pritet të kap nivelin e 3.4%. Edhe institucionet të tjera ndërkombëtare kanë rishikuar në ulje pritshmëritë për rritjen ekonomike. Sipas FMN-s, në Shqipëri rritja ekonomike gjatë këtij viti parashikohet të tkurret me 7.5%, ndërsa sipas BER-s tkurrja do të shkojë deri në 9%, por qeveria i qëndron nivelit prej 5%.